A i lejohet i jepet gjak jo muslimanve. I lejohet dhe nuk ka kur një farë problemi, por kundërzi është një vepër e mirë, e cila në cilën motivohet muslimani për ta bërë atë vepër, se ndoshta bëhet çka ajo vepër e mirë që ai jo musliman i zbutet zemra dhe fillon e interesohet për islamin, ndoshta dhe bëhet musliman. Pra do muslimanit i lejohet ta ndihmon jo muslimanin të gjitha gjërat që nuk bie, nuk e çojnë kufra në shirk. Këtë rast ajo është rrezik i jetës, ti e ndihmon me gjakun tan, kjo është një vepër solidariteti. Një vepër humane, një vepër e mirë për të cilën është problemi Allahu Xhelal, dhe ndoshta thash bëhet shkak që ai të interesohet për Islamin, dhe ndoshta